Gati për të nisur me barometrin mbrëmjen e sotme, si fillim, unë do doja të prezantoja panelin e tëftuarve me të cilët do të analizojmë zërin edhe mendimin e qytetarve, ato fotografi që të dënat sot do të nasjelin. Shumë knajsi që Jorida Tabaku, deputet e Partisë Demokratike, është me ne mbrëmjen e sotme, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën, dhe mbjen mirë që flasim për ekonominë më në fund. Po pa tjetër, për ekonominë edhe për shumë çka tjetër, përfshi këtu edhe vlerësimet e tjera të qytetarve, në përgjithësi për humorin e tyre edhe vlerësimin për situatën në vend. Pano Soko nga Nisma Thurja, aktiviste, po kështu ekonomist është me ne mbrëmjen e sotme, mirë se erdhe Pano. Shumë kënaqësi që jam me kolegun analistin Lutfi Dervishi, mirë mbrëma Dervishi, mirë se erdhe, edhe me kolegen Sonila Agostini, gazetare, mirë mbrëma Sonila, Blendi Çeka, si zakonisht çdo të premte, për çdo shpjegim edhe analizë të shtuar të të dhënave që ne do të shohim sot për herë të parë, por që si zakonisht Data Centrum i realizon brenda një studimi specifikimet e të cilit vlen të shpjegohen edhe sot në mënyrë të përsëritur pa u lodhur si çdo herë tjetër, sa i përket këtyre intervistave të cilat do të na sillin ato të dhëna që do të shohim pas pak për herë të parë, ato janë 1000 të realizuara ball për ball në mbulim kombëtar si nivel, janë marrë nga periudha 4 maj deri në 14 maj të 2024-s. Masia e këtij kampioni mbetet e njëjta dhe nga i gjithë kampionit 49.5% janë meshkujt të moshës mbi 18 vjeç, 50.5% e kampionit janë femra po mbi 18 vjeç. Dhe shohim si fillim, le të themi pyetjen e parë, është një pyetje që i rendit për balë qytetarve shqiptarë që janë pyetur nga Data Centrum, një list me problemet kryesore të vëndit, një list e cila ju është dhënë atyre edhe herë të tjera, më parë nga Data Centrum edhe nga barometri, si që ju jepet edhe kësaj radhe në këto të dhëna. Në bas të kësaj liste, ata vlerësojnë se cilat janë problemet kryesore të vendit, dhe nga këto të dhëna që ne shohim sot për herë të parë, në krye të kësaj liste është emigrimi, janë 54.8% e të pyeturve nga barometri dhe Data Centrum që e vlerësojnë emigrimin si një ndër problemet më kryesore të vendit sot. Pasohet nga çmimet e larta, janë 42.1% e të pyeturve që mendojnë se çmimet e larta janë një ndër problemet kryesore. I treti është kostoja e jetesës, 36.2% e të pyeturve mendojnë që është kostoja e jetesës një ndër problemet kryesore, dhe me radhë papunësia është e katërta në këtë grup me 34.3% të anketuarve që e vlerësojnë si problem kryesor. Korrupsioni është i pesti në këtë renditje me 26.9% të pyeturve që mendojnë se ai është problemi kryesor i vendit sot, dhe më pas janë, le të themi, në grupime të tjera, niveli i kriminalitetit, shëndetësia, edukimi apo arsimi, plakja e popullsisë që kapin përqindje nga 17.5% të njerëzve që mendojnë se krimi është problemi kryesor, në 15.6% që rendisin shëndetësinë si problem të rëndësishëm, edukimin apo arsimin 11%, plakja e popullsisë 9.8%, pasohet nga pensionet si problematik 8.7% të pyeturve e mendojnë këtë gjë, dhe grupimi i fundit nga 5.5% deri në nivelin e 1.2% të pyeturve që i vlerësojnë si probleme janë sistemi i drejtësisë, taksimi, cilësia e demokracisë, droga dhe mjedisi. Ecim më tej për të parë me grafikun tjetër se si ka ndryshuar perceptimi apo vlerësimi i qytetarëve në vend për problemet e vendit. Në qoftë se sot ky ishte grupi më i rëndësishëm i problematikave, niste me emigrimin, çmimet e larta, koston e jetesës, papunësinë dhe korrupsionin. Le të themi në 3 vjet më parë, në 2021-shin, në matjet që barometri ka bërë atko, ishte një renditje tjetër, ishte ekonomia atëherë me 53.1%, vijonte papunësia, korrupsioni, shëndetësia dhe emigrimi, dhe le të themi kemi një zhvendosje sot në atë çfarë qytetarët perceptojnë si grupimin e problemeve më kryesore të vendit. Për të kuptuar pak më shumë pikërisht në vlerësimin e tyre për problemet kryesore të vendit, do të shohim slajdin tjetër, është grafiku numër 3. Jemi munduar të krahasojmë sipas vlerësimeve që qytetarët kanë bërë, për të parë nëse ka një diferencë në vlerësimin e këtyre problematikave kryesore të grupit të parë midis atyre që janë votues Partisë Socialiste dhe votues të opozitës. Duket shumë e qartë, nëse flasim për emigrimin që ishte në krye të listës, janë më shumë, le të themi, votues të opozitës, ata që e vlerësojnë si problem, janë 57.3% atyre që e vlerësojnë problem emigrimin votues të opozitës, Partisë Demokratike dhe të partive të tjera aleate, gjithmonë referuar votës 2021-shi, dhe 55.2% e atyre që vlerësojnë emigrimin si problematik, janë ata që kanë votuar për Partinë Socialiste në zgjedhjet e fundit të përgjithshme. Çmimet e larta,
kostoja e tezës pa punësia kanë pak a shumë këto ndarje, tek çmimet, socialistët janë, le të themi, më lartë pik se sa demokratët, tek kostoja e tezës, demokratët janë më të shumë në përqindje ata që e vlerësojnë si problem krahasim me socialistët, tek papunësia po ashtu me disa pik diferencë dhe duket qartë që korrupsioni, i cili kishte ndruar vendodhje kur e pam të krahasuar, ka diferencën më të madhe të vlerësimeve në këndvështrimin e qytetarëve, gjithmonë referuar qasjes së tyre politike, ata që kanë votuar Partinë Demokratike, opozitën përgjithësi në zgjedhjet e fundit, janë 37.6% e totalit që vlerësojnë korrupsionin si problem madhor në vend, ndërsa sa i përket atyre që kanë votuar për Partinë Socialiste, vetëm 19.2% e totalit që kanë vlerësuar korrupsionin si problematikën më të madhe në vend, janë pikërisht ata që kanë votuar për Partinë Socialiste. Dua ta nis më njëherë me analizën, ndalemi pak këtu e më pas të shohim duke i dhënë mjaftueshëm kohën e mjaftueshme dhe të domosdoshme edhe slajdeve të tjera të dhënave të tjera për ta bërë analizën sa më të qartë. Ndalemi këtu për të kuptuar pak për problemet kryesore të vendit.